O Rame! O Lul, hëmër Lul, nga po më thret sot? Vdeksha, s'të rrihet dot pa mua. Nga Athina, Rame! Pyesin ku i ke shokët. E ke t'vjetër këtë cen, edhe në fund botës me ik pa me i vrim i bi ati fylli. Po boll se s'e ke kuptu ala më duket që s'ke as fyll mo, bufi ta dha e bufi ta mori. Tani ça të bëj unë, të nxora nga vrima, po fyllin tim nuk ta jap dot. Kështu që jepi drejtim, artist, jepi gaz, ndrro shiritin, se erdhi Met Maji, e ngele me Hysenin e me Pllumin. Lul. Ti merresh me tramin, po tramin s'e deshe ti më Rame, se nuk vizshe dot me tramin. Po jo mër vlla, më kërkun tram këtu në Vlorë, i thash tramin vetëm Luli mund t'jau bëj. Unë me tramin tat larg qoftë mër Lul. Ajo është vepra jote. Ne mezi e kishim prit atë tram. Dhe sot s'ka qytetar në Tiranë që s'të bekon kur hypën në tram. Mu vetëm vjen keq që turistët nuk e dinë kush e ka bo. Një mrekulli, më thoshte një francez. Isha në tram edhe nuk desha me dal mo. Një mrekulli, lanet Parisi. Ishte Franca mbrapa, edhe i the presidentit Hollande nuk e kam prioritet. Ishte Franca mbrapa, po unë i thash presidentit, je i madh po di ça m'u kujtu, kur më tregove si boshe sikur flitshe me Departamentin e Shtetit në sy të atyre injorantëve aty ke Shqupi dhe i thoshe e mbylla, qeveri teknike pa Ramën, ka marrë fund, vazhdojmë. E ca ty agapi mu s'agapo. Σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ.